Hajde zogu. A, ti që e ke dha? Jo, të lutim, ditë për jashtë dha. Ditë për jashtë dha, se s'kam dërme të rrijem pra punë dha. Ditë se më presin klient. Unë pra jam klienti, unë morëm telefon. Që klienti e të priti? Ti me morë e mua në telefon? Po mire dha, nuk unë gope që më rraje njerë me gjithët e qupën, të ashtë do të më rrash prap me këtë qupën tjerë. O, lale, gjithë hongë me janë kesh, dy dajakes janë kesh. Kështu, ua qupë e dajes. Ua qupë e dajes, ti që me lidhe me pranga edhe i kesh më dhe asë parat, më kete para borç ti mua. Unë t'kam para borç. Shka para borç të me. Qëdha, qëdha, me morë një dit me mbajti që të morë atë natë e në mëngjes. Fjetëm e atë natë, fjetëm këtu. Ku fjetëm, ja, pritë që në nuk fjetëm. Në Zuri Gjumi. Ku, këtu, pa. Erdo në vodhën të makina jote, këtu, më kanë marë. Më kanë marë 10 veta. Tentativë përdhunimi aty vap vap miku vesh ka vendit 100 euro më dhan vetëm se su dorzova heroin. A shu për mua pse s'më dhan atyre kur edhe mua pse tentuat më përdhunoj. Lale më ka vjedh ke makina jote, hec. Hajde. Hajde se kemi punë. Ça thotë ju? E po ku e njefti këtë? Po ti me ku e njefte? Thuj. Tu që jam ajo vajza dajës, qa isha? Po ti qupe dajës, Allah, që punon me dajën, punon në atër e i barë. Thuj, si janë meshkujt bas meje që më rëmbejnë këtu ke makina jote, thuj. Ku di gjarë, ashtu e rëmbejmë, la, edhe mua desh më rëmbyen, la. Ashtu, ha? E mirë, thuj. Ashtu shumë e mirë, la, ashtu alamet, ashtu grua e mirë. Shif rrugën, shif rrugën. Ha? Zogu? Ha? Ma vashë se kam cicën për qumësht, a vashë. Në vashë të motelit i zdorana. Në motelit e kohët. Në motelit e kohët. Në motelit e kohët. Në motelit e se kam citë për qurët. Në që rinë që vezi mos të kësë vezi shumë. Asi u bëgjë punë edhe, po fol një fjallë e qëmë, fol një fjallë se është gjithë kjo rrugë, të pak të të bemi shokë, se shtyjet vete, me kumë të omë. Kamu të si të qofë është punën të atë e se kena punë të që. A shu është edhe, po kishim blerë një qiqit alë, bi kishim futur njështë 2-3-4 edhe ishim rehatë, kemi maqin punë, nuk e kemi dhe maqin qefin, a shi, da shi ka një rjuqë, me gjithë se kotë që u këtheva nga Italia. Këtu, ke punë të vështira, da. Are marë inglesh të ka gjetur. Ja, kod. Oh. Are marë inglesh, nuk pa që punë, da. Qysh me erdhe, kod që erdhe ka Italia, da. Isha atje, mirë, të thoshte tjetëri, buongiorno, të thoshte bona note. Bona note. O si një... O sa buongiorno, o sa buongiorno, o pa ta janë të qish motrën janë ata, e. Pa ta po... Ata i kim pa të dhe lekët, bre, apu, ma apu, apu. Ashu është me matre, ashu është. S'ke faj ti, faj një... S'ka par, s'ka par qitë në irë kjore. Ashu është me matre, po qa dë bësh, po qa dë bësh, po s'ke qa bësh. Ata jam për ti ashtu nënën, ata s'ti japin lek. Ashu është, te japin. Qitë erë më mirë joti, se dhe kusht jep lek të shanë, po të shanë. Êshtë seksi kur të shanë. Ashu është, ashu është. Qa është kjo që kam tu mrapa, më vab? Qa është kjo më, i që këtë më pas zodhi, më, se s'po sajohemi do të... Qa janë këto, më, qa janë këto? A më ku e ke motelin, ha? Pse është ka që kusht tu, më vab? Bjeri paret. Ziri paret. I kam legët, më. Ziri, se... Ja, më ku i kam. Ba mirë vla, ti japësh parat që në shije, kupton të barosh. Si, vla, i kam unë, ja, një. Një me zogu ku i kam të eget që. Dhe kjo e në fundit, erdi edhe beri dhe iku. Një me në nërë. Bëri lale iku, pa më dhëm paret. Edhe mua, pa më dhenë me iku, po të pak të përndaj të them, ty të them, që dhe... Jeni në regullë bashkë. A? Ashtu, të shi maje këtu edhe të udhe mi këtu në. Jo, këtu është ngusht, këtu edhe banjo dhe krevati në të një t'jivët në rako ka në hale. Shumë ka pim, mi shi që sa kina qenë, e mamin kur kina qenë e në funit, një dakur, dakur, s'ka për, qa për. Iks është... Hare vla, qa betë shumë me ty e vla, edhe atë erën tjetër, njeri ec, tjetëri ndalo, njeri ec, tjetëri ndalo. Ec, ec, ndalo, ke në qikë më tuti, atje ke i veni tjetër. Ku? Ja më mund të kërë... Jo, këtu ec, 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 ec të ka i tjetëri aty. Lale aty se ka dhe punë aty.
Maroj me ty, vazhdoj punë me tjerët, unë s'do merrem me ty. Ece. Ku bëj çfarë tjerësh po? Jo më se nuk kam kohë na shoh. O, kam punë, unë s'arrit merrem me ty, unë hyp tu na lo atje. Po ke punë, hajde ta bëjmë taksi, ta bëjmë taksi. Po më bëjmë. Po më. Çndroj çik, dil çik, se të dy merremi vesh, se jemi punoj një snatë, do dalësh një çik. Ku të dalmë? Dil jashtë. Të bëjmë taksi këtu, dërrini për çefe? Dil çik jashtë. Dakor ti. Ha? Vëm të paguash para. Deri, jepi. Çfarë lekësh apo? Ja bash e lekët apo? Paguaj paratë e motelit dhe vaj, nuk bën bajë. Paratë e motelit. Ni më na më sem çmenet, më ha, më na vajti. Deri paratë e motelit. Dil. Ka kohë? Hapi kraunën. O, bëj preshte ky klubi këtu. A ke klub këtu mbrapa? Doni ti si ndonjë gjë pas buke? Ikë tash pas çaj kaptinë tash. Hajde. Dakor, dakor. Çikë çantë. Po prap kjo si sa birës të mësëm, më të shmene me këtë më, ha? Ta ishë palëtë, ha? Iqë, iqë, iqë palëtë, ha? Dale. Ha, të ljumës. O, në zuri nga të ti. Mere këtë më mere, se në gjitha në hyrë në hyrë në kjo çanta jodhe më në qmene më pas zodhe më. Më barruat e nga, ama të keqen se me mori një klientin e telefon për 5 minuta me dhe urgent. Më barruat të t'ju hedhë dhaj ku do t'ju hedhë, apo t'ju lehtu, apo qysh do bani? Pa, pa, shumë mirë, shumë mirë, në hithë, ajtë se t'atë e më rrugës, hajtë. Lale, e të bakshis prej meje, e do punojmë bashkë, e do numrin tim. Jo, nuk e marrë numra ti motra se ja të zonë ty pastaj, me zënë dhe mua, unë telefonin të nuk e registroj, e këshu që them zdi gja, me ka bërë zile që pun ka mua nga të rojmë, nuk i registroj numra të klientve unë. Qa po më që je plek më, a i dha mirë lek më, pse je plek atë ti? E di unë, se jemi punëtor natene, dhe mu më rëshket mitre aty, rëshket gurin veshka. Po, ju punëtor të natës, po unë qa i bedje, unë kapitalisti ditës, a disa pun lash unë po vetëm. Ja pra, të dhash lek ty, i dhash lek ati, që doni më? Po unë që të dhash unë? Ti? Ma the vele genin. Edhe unë, dhe, të dhash. O Lale, të punojmë bashkë ne. Punojmë e motre. O Biondino.